Za izražavanje datuma u albanskom jeziku koristimo osnovne, a ne redne brojeve, kakav je slučaj u srpskom jeziku. Tako kažemo: Përshëndetje, unë jam Lorena, kam lindur në vitin 2002. Përshëndetje, unë jam Denisi. Unë kam lindur në vitin 2000. Unë kam lindur më 27 prill 1980. Unë kam lindur më 18 gusht 1997. Redni brojevi u albanskom mogu da se sastoje od dve ili više reči. Na primer, I 50. E 50. I 100. E 100. I 121. E 121. I 573. E 573.